Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe bashkë me ju 6 minuta në vazhdim, ja cilat ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe nuk është në përputhje të plotë me Kushtetutën e Kosovës. Ky është vendimi i gjykatës kushtetuese i publikuar pak momente më parë. Janë 3 pikat cilat llogariten si antikushtetuese. Këtë akuzë kundër deputetit e Lidhjes Demokratike të Kosovës Naser Osmani lidhur me privatizimin e fabrikës FAN në Podojeva. Këtë akuzë ka ndaj 7 persona të tjerë të involvuar në këtë situatë. Kryeministri i vendit Isa Mustafa i ka bërthirë lëvizjes vetëvendose të heqë dorë nga hedhja e vezëve. Komentet i bëri sot gjatë mbledhjes së ekzekutivit kur e komentoi sulmin ndaj ministrit Blerand Savileci. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisim me atë që përbën lajm të fundit. E lajmi i fundit është në duart e mia. Në fakt ky është aktgjykimi i gjykatës kushtetuese i publikuar pak momente më parë lidhur me kërkesën që presidenti i Kosovës Atifete Jahjaga i ia bëri institucionit më të lartë juridik për interpretimin e 2 pikave rreth kushtetuesmërisë, pra të 2 pikave të Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe. Në fakt, sipas aktgjykimit dhe sipas aktvendimit të publikuar pak momente më parë janë 3 pika, cilat nuk janë në përputhje me frymën e Kushtetutës së Kosovës, pra 3 pika të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, të cilat nuk janë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës sipas aktgjykimit. Ndërkohë, rreth vendimit do të tentoj të lexoj të paktën gjitha pikat rreth konstatimeve që gjykata kushtetuese i ka bërë. Dhe aty thuhet të konstatohet që asociacioni Bashkia e Komunave me Shumicë Serbe do të themelohet siç është parapar me marrëveshjen e parë, pra të ratifikuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe shpallur nga Presidentja e Republikës së Kosovës. Të konstatoj që parimet siç janë elaboruar në asociacionin ose Bashkinë e Komunave me Shumicë Serbe, parimet e përgjithshme, elementet kryesore nuk janë tërësisht në përputhshmëri me frymën e Kushtetutës me nenin 3, barazia para ligjit, paragrafi 1 me kapitullin 2 të drejtat dhe liritë themelore dhe me kapitullin 3 të drejtat e komunitetet dhe pjesëtarëve të tyre të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Të konstatoj që akti juridik i Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe statuti që implementon parimet për të qenë në pajtueshmëri me frymën e Kushtetutës me nenin 3, barazia para ligjit, paragrafi 1 me kapitullin 2 të drejtat dhe liritë themelore dhe me kapitullin 3 të drejtat e komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, duhet të plotësojnë standardet kushtetuese dhe duhet të jenë në pajtueshmëri posaçërisht me nenet 3, 7 dhe 12 me kapitullin 2 të drejtat dhe liritë themelore, me nenet 21 dhe 44 me kapitullin 3 të drejtat e komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre, me nenet 57, 59, 60, 61 dhe 62, si dhe me nenet 79, 81, 93, 101, 113, 123, 124 dhe 137 Kushtetutës së Republikës së Kosovës, siç është arsyetuar pra në aktgjykim. Pika 5 të vendosë që masa e përkohshme e vendosur më 10 nëntor 2015 përfundon me hyrjen në fuqi të këtij aktgjykimi. Tu akumtoj këtë aktgjykim palëve, ta publikoj këtë aktgjykim në gazetën zyrtare në pajtim me nenin 20 ligjit dhe të deklaroj që ky aktgjykim hyn në fuqi menjëherë. Pra është vendimi i nënshkruar nga kryetaria e gjykatës kushtetuese Arta Rama Hajrizi dhe gjyqtarës raportuese Snezhana Botusharova. Në fakt, ky është lajmi i fundit që vjen në redaksim e Klan Kosovës, për cilën do flasim pas pak në studion e infomagazinës, por fillimisht do vijojmë më tutje me informacione të tjera. Ndalemi tek kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, i cili ka dënuar veprimet e lëvizjes vetvendosje pra të një dite më parë kur sulmuan Blerand Savileci, ministrin e zhvillimit ekonomik me vezë në qendër të Prishtinës. Atyre u ka bërë thirrje të reflektojnë. Le të ndjekim këtë kronikë. Një ditë pasi që aktivistë të lëvizjes vetvendosje goditën me vej ministrin e zhvillimit ekonomik Blerand Savileci, reagoi qeveria Kosovës. Ishte kryeministri Isa Mustafa që në mbledhjen e ekzekutivit të mërkurën dënoi aktin e tillë të partisë më të madhe opozitare. Shpreh edhe keqardhje edhe kundërshtinë tonë për veprimet e njerëzve që po i bëjnë anëtarëve të qeverisë, veçmas veprimin e ndjeshëm ndaj ministrit Savileci.
Nuk është vetëm çështje gjuajtjes me vezë. Mustafa i quajti shqetësuese ultimatumet e opozitës për të tërhequr nënshkrimet nga marrëveshjet me Serbinë dhe Malin e Zi. Edhe askush nuk guxon edhe s'ka drejt që të përcaktoj rregullat kufizimit të jetës së qeveritarëve të Republikës Kosovës, të jetës tyre private dhe të jetës tyre publike. Kjo i ka përcen çdo normë të sjelljes edhe çdo normë ligjore. Ndërkohë në këtë takim, ekzekutivi miratoi një listë të gjatë të projektligjeve, siç ishte ai për rregullat e komunikacionit rrugor dhe ai për kundërvajtje. Parashifin të tjera edhe heqja e dënimit me burgim për kundërvajtje. Mundësia që për një numër të caktuar të kundërvajtjes të shqetësohen vetëm gjoba nga ana e organeve kompetente, si dhe të përcaktohet minimumi dhe maksimumi sankcione për kundërvajtje. Pas projektligjeve, qeveria themeloi Këshillin Kombëtar për personat me aftësi të kufizuara, si dhe nda mbi 13.000 euro për shoqatën e të verbërve të Kosovës. Ana tjetër, opozita u mor me qeverinë dhe me faktin se sipas tyre edhe policia është vendosur, në fakt dhe gjyqësia është vendosur në shërbim të ekzekutivit kosovar. Në fakt 3 subjekte politike opozitare kanë dalë sot në një konferencë përbashkët për media ku kanë shpalosur qëndrimet e tyre të fundit lidhur me 2 pikat kontestuese për rreth qasjes së qeverisë. Pas pak ju rikujtoj se në studion e Infomagazinës do jemi me zotin Bajram Gecaj dhe Artan Muhaxhiri më njëherë pas kësaj kronike. Kur një qytetar kishte përdorur gaz në vend publik, ishte dënuar me 400 euro. Ndërkohë, për veprën e njëjtë, deputetët e opozitës janë dënuar ashpër deri në burgim. Kështu po thot Sami Kurteshi nga lëvizja vetvendosje. Ai po thirret në një ekspertizë profesionale në lidhje me veprimet dhe pasojat e përdorimit të gazit lotësjellës. Pas burgosjes Albin Kurtit, Albolena Agjiut dhe Donika Kodës, ata janë liru me vendim të gjykatës supreme, janë liru, dhe më thonë, u është ndërru masa në arrest shtëpiak, ndërsa Faton Topolli për të njëjtën vepër mbahet në burg, Donika Koda është në arrest shtëpiak, në anën tjetër kemi Ismail Kurteshin dhe Haxhi Shalën, Fisnik Ismailin, Pal Lekajn, cibe u janë shqiptu masa të ndryshme për të njëjtën vepër, dhe kemi Aida Dërgutin, Besa Baftiun, Glau Kënjufcën, që po ashtu për të njëjtën vepër kanë një masë krejt tjetër. Kurteshi tha se në këtë rast shihet qartë se janë shkelur 2 parime themelore të drejtësisë. Parimi i proporcionalitetit dhe parimi i diskriminimit. Sot ende askush nuk mund të thotë se për të njëjtën vepër si mund të përndiqen edhe qytetarët, edhe sidomos deputet e Kuvendit të Republikës Kosovës. Ndërkohë, Bajram Ajeti nga Nisma për Kosovën foli për imunitetin që do duhet ta gëzonin deputetët nga ndjekjet penale e paditë civile. Ne jemi dëshmitarë se ata të gjitha bindjet e tyre, të gjitha veprimet e tyre i kanë kry në kuadër të kompetencave apo fushave të cilat i ka shtruar, apo akteve të përgjithshme qofshin veçanta siç ishin marrëveshjet, i ka shtruar në kuvend. E vendimet e kësaj kryesie të Kuvendit të Kosovës, siç ishte përjashtimi i opozitës sipas Muhamet Kelmendit të AK-s, do të hyjë në histori. Kryetari i kryesisë dhe kryetari i Kuvendit të Tina Analit e historive parlamentare të botës se person i cili ka bërë shkelje më flagrante në kuptimin e parlamentarizmit dhe të ndërtimit të brendshëm. Kelmendi foli edhe për vendimin e Departamentit të Shtetit lidhur me demarkacionin. Sipas tij, ai është bazuar në dokumentet e ofruara nga qeveria e Kosovës pa dalë në terren. Ndërkaq shtoi se opozita ka fakte nga instituti prestigjioz i ish Jugosllavisë, andaj do të vazhdojë të kërkojë që marrëveshja për vijën kufitare me Malin e Zi të anulohet. Ndërkohë që një krizë politike e thellë po vazhdon në Kosovë dhe kur jemi pak ditë para ndrimit të modëve, kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, po i rikthejmë i lajmit të fundit, nuk është në tërësi në përputhje me Kushtetuën e Kosovës, vendimi i fundit i institucionit më të lartë juridik
në vend pra gjykatës kushtetuese lidhur me asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe kërkesën që presidenti e Kosovës Atifete Jahjaga ja kishte bërë lidhur me interpretimin e kushtetueshmërisë së kësaj ujdie që derivon patjetër nga Brukseli dhe dialogu që po zhvillohet atje ndërmjet dy qeverive, pra të Prishtinës dhe të Beogradit. Jo vetëm për këtë, por edhe për 26 vjetorin e lidhjes demokratike të Kosovës edhe rreth zhvillimeve tjera aktuale do të tentojmë sot të flasim në studion e infomagazinën rrëmbyeshëm. Jemi futur edhe në këtë studio, patjetër se lajmi është i vonshëm. Rreth orës 17 do të tentojmë të japim edhe detaje për rreth qëndrimit të palëve. Në studion e infomagazinës jam zëdojmë Bajram Gecaj nga kraji Mimajt nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nikosisht zëvendës ministër i pushtetit lokal, zoti Gecaj, mirëserdhje në studion e infomagazinës. Mirë se u gjeta, edhe pse unë sot kam marrë për diçka tjetër. Po, absolutisht po, megjithatë është ajo çfarë determinon zhvillimin, është lajmi i fundit, do të tentojmë të japim përgjigje nëse e kemi një gjë të tillë, po do flasim edhe për çështjet për të cilat ju ka ftuar. Artan Muhaxhiri, analist politik, nga kraji i djathtë, zoti Muhaxhiri, mirëserdhje në studion e infomagazinës. Faleminderit për të. Po besoj me zotin Gecaj derisa të merremi, për arsye se ju kishit mundësi pak më herët ta merrni lajmin dhe vendimin e gjykatës kushtetuese në tërësi, nuk është në përputhje me Kushtetutën e Kosovës, në ndërkohë që në pikën e parë thuhet që Bashkësia e Komunave me shumicë serbe do të themelohet. Çfarë nënkupton ky nga ky lexim i parë, zoti Muhaxhiri? Po unë mendoj se s'pari duhet të vlerësohet puna e gjykatës kushtetuese, e cila edhe pse ka qenë në një presion jashtëzakonshëm edhe politik, edhe publik, edhe medial, mendoj se e ka bërë një punë profesionale. Tash ende është herët që sepse dokumenti ka 39 faqe dhe secila prej tyre ka me dhjetra numra nenit kushtetutës e kështu me radhë, por në përgjithësi duket si një punë shumë e mirë edhe që duhet ta qartësoj edhe këtë mjegullnaj që është bërë me çështjen e asociacionit. Në fakt, fjala kryesore këtu edhe ti e përmende është pika 2 që konstaton se asociacioni Bashkësia Komunave me shumicë serbe do të themelohet. Pra kjo na jep të ne kuptojmë se këto kritikat apo kërkesat për një punë shtesë sa i përket përputhjes me Kushtetutën e Kosovës nuk janë aq të mëdha sa ta cenojnë edhe tërë marrëveshjen për asociacionin. Ju e vendosni si pikë kryesore pikën e dytë. Po, në fakt për arsye se pika e parë është të deklaroj kërkesën e pranueshme, është diçka teknike, është pika e dytë që thotë të konstatoj që asociacioni Bashkësia e Komunave me shumicë serbe do të themelohet siç është paraparë me marrëveshjen e parë të ratifikuar nga Kuvendi i Kosovës. Pra me marrëveshjen e parë, kjo do të thotë kur ka vendosur kuvendi, jo kur është hedhur në nënshkrimi i fundit me sepse Isa Mustafa dhe Aleksandar Vučić. Sepse duket se në këtë dokumentin e nënshkruar nga Mustafa dhe Vučići ka disa lëvizje nga marrëveshja e parë dhe që janë elaboruar edhe në këtë shpjegim të gjykatës kushtetuese, por në fakt mua më duket pak sa e çuditshme për ekipin ligjor i cili ka punuar në këtë, sepse ta zëm një ndër kritikat është për kapitullin e 10, që është qeverisja lokale dhe organizimit territorial, i cili në kushtetutë është vetëm një faqe, pra është vetëm kështu, është shumë i vogël dhe unë. Çfarë do të thotë ajo që ta kuptojmë? Po janë për veçeverisin lokale. Janë parimet e përgjithshme, drejta e veçeverisjes garantohet, rregullohet me ligj, veçeverisja lokale ushtrohet nëpërmjet organeve përfaqësuese të zgjedhura në zgjedhjet e përgjithshme, veprimtaria, pra është për veçeverisjen lokale, për që edhe zoti Gecaj mund të na flet ndoshta edhe me gjersisht, por edhe zoti Gecaj ashtu sikur na e kemi marrë këtë dokument pak momente më parë, po besoj vendimin që e lexova unë e ka lexuar edhe zoti Gecaj, por jo të gjithë e kemi studiuar që t'jemi real këtë dokument të plot, por zoti Gecaj, nëse në pikën e parë ose dytë thuhet që asociacioni Bashkësia e Komunave me shumicë serbe do të themelohet siç është paraparë me marrëveshjen e parë të ratifikuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës, janë 3 pika të cilat dalin antikushtetuese këtu. Shqeqani, une, si shtatë edhe vetë, une këtë vendime mora sa po erdha këtu. Ne sot kishim qëllim me diskutu disa çështje tjera,
Cilat do t'i diskutojmë? Po, cilat mund t'i diskutojmë. Megjithatë, ne pishojmë një vendim. Ne Kryeministri Mustafa vazhdimsi ka thonë që ne e kem parapanë marrëveshje, që kjo marrëveshja parime do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Ne gjithashtu kem parapanë marrëveshje që edhe statuti kur themelohet do të shkojë në gjykatën kushtetuese, po edhe ndonjë ndryshim, amandamentim i statutit në ardhmë gjithashtu do të shkojnë në gjykatën kushtetuese, edhe arsyeja kryesore është kjo, që vërtet gjykata kushtetuese cilët janë të thirrur që të interpretojnë kushtetutën, të bëjnë interpretimin se nëse dikun në këtë marrëveshje kemi shkelje. Po e theksoj edhe një herë, kom theksuar edhe më parë, se lidhje me këtë marrëveshje është qenë shumë tym. Në vërtet kjo marrëveshje ka qenë vetëm një hallk në mes marrëveshjes së vitit 2013, që është ratifikuar, pra që është ligj tash, sepse është ratifikuar me 2/3 në Kuvendin e Republikës së Kosovës, dhe statutit i cili do të aprovohet më vonë. Pra ne do të shiqojmë, do të studiojmë këtë vendim, sepse unë nuk mund të japi një mendim vërtet detajor. Nuk do të japim detaje, por ideja është e bazamentit. A e hedh poshtë marrëveshjen Mustafa Vučić ky akt vendimi i gjykatës kushtetuese? Unë nuk mund ta them atë, po e studiu vërtet të gjithë, a e hedh poshtë apo kërkon përmirësime të pjesshme në atë marrëveshje. Unë vërtet duhet ta, sepse këtu po flasim për një vendim 40 faqesh, e cila merr kohë vetëm me lexuar, lemo me studiu, pra nuk mund të jap mendime të tilla. Ne do të shohim nëse gjykata kushtetuese hedh poshtë gjithë marrëveshjen. Kryeministri Mustafa ka theksuar edhe më herët që gjithë marrëveshja do të rinegociohet. Nëse gjykata kushtetuese këtu ka kërkuar që të diskutohen disa pjesë të marrëveshjes, të rinegociohen disa pjesë të marrëveshjes, ne do ta bëjmë atë, sepse për këtë nuk është që jemi pajtu vetëm ne, po është pajtu edhe Beogradi, po edhe Brukseli, sepse kemi në nënshkrimet edhe të tyre në atë marrëveshje. Pra është paraparë që të merret edhe mendimi i gjykatës kushtetuese. Po është paraparë në marrëveshje. Po do rikthehemi përsëri me zotin Gecaj dhe zotin Muhaxhiri. Kam përshtypjen se kam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike zyrtarin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, antarin e kryesisë dhe zëdhënësin e AHK-s, zotin Muharrem Nita, le të ma bën me dije regjia, nëse e kam në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. E kam, zotin Nita, përshëndetje. Përshëndetje juve edhe zotit Gecaj në studio, nuk e di nëse është edhe dikush tjetër, se do qoftë përshëndetje juve dhe me zotin Muhaxhiri dhe zotin Gecaj, dhe po e komentojmë në kohë reale, në fakt komentet e para po i marrim lidhur me akt vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk e di nëse patët kohë ju, zotin Nitaj, ta lexonit plot, apo i keni lexuar konstatimet e fundit, cili është vlerësimi i AHK-s lidhur me akt vendimin e kushtetueses? E pana Aleanca për Armërinë e Kosovës e mirëpret gjykimin e gjykatës kushtetuese lidhur me vlerësimin e përputhshmërisë së parimeve që përmban dokumenti titulluar Asociacioni ose Bashkësia e Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Konstatimi se parimet e përgjithshme, elementet kryesore nuk janë tërësisht në përputhshmëri me frymën e kushtetutës, me nenin 3 barazia para ligjit, paragrafi 1, me kapitullin 2 drejtat dhe lirisë themelore dhe me kapitullin 3 të drejtat e komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre, unë besoj se është dëshmie pamohueshme se marrëveshja për Asociacionin e Komunave Serbe është në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Ky akt gjykimi gjykatës kushtetuese duhet zbatohet kështu siç është shkruar e zeza mbi të bardhë, dhe çdo sugjerim apo kërkesë e gjykatës kushtetuese të Republikës Kosovës se si të procedohet më tutje në këtë marrëveshje nuk mund të jetë në domenin e gjykatës kushtetuese. Unë konstatoj fatkeqësisht se ka rezultuar se marrëveshja për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe është një dokument kundër kushtetues, është nënshkruar si i tillë dhe vendimi i sotëm me gjykatës kushtetuese është një, do të thosha, një akt gjykim i papërmbysshëm për ta rikthyer situatën në normalitet dhe për t'ju futur procesit nga e para në mënyrë që të eliminohen të gjitha segmentet që kanë qenë në kundërshtim me Kushtetutën e vendit, e cilat ne si opozitë dhe si Aleancë për Armërinë e Kosovës i kemi evidencuar në disa muaj me radhë. Zotë Nita, një ndërhyrje nëse ka mundësi. Në pikën e dytë thuhet që Bashkësia e Komunave me Shumicë Serbe do të themelohet siç është parapar me marrëveshjen e parë. Pra, Asociacioni Komunave Serbe do të ketë. Këtu qëndron gjithë meselja e kësaj çështje, këtu qëndron ky është strumbullari.
Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës është dakorduar në vitin 2013 që komunat me shumicë serbe ta kenë asociacionin e tyre dhe deri këtu jemi në rregull. Gjithë çështja, gjithë problemi ka qenë dhe neve si opozitë dhe si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës na ka dalë goja mbas veshit duke evidencuar se që nga viti 2013 e deri në versionin përfundimtar të kësaj marrëveshje ka pas shkarje të shumta dhe ka pas ndryshime dhe parime që nuk janë dakorduar në vitin 2013, ndërkohë që i ka përmbajtur dokumenti që është nënshkruar në Bruksel në vitin 2015. Unë nuk po dua që sot për shembull këtë ta përkthejnë fitoret e partive opozitare dhe në fitoret e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Kujtoj që edhe partitë e shumicës parlamentare në mënyrë të posaçme partia që është, domethënë, Liga Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike që janë partnerë të koalicionit, duhet të lexojnë drejt vendimin e sotëm gjykatës kushtetuese, duhet ta ulin topin në tokë dhe duhet më në fund që me përgjegjësi të njerëzve që duan shtetin e tyre t'i qasen kësaj problematike edhe ta zgjidhin një herë për gjithmonë në mënyrë që këtij vendi t'i rikthehet normaliteti edhe në kuvend. Zotinita, ju jeni i matur në deklarimin fillestar, po them pra duhet këtë konsekuenca ky aktgjykim i kushtetuesës dhe cilat duhet të jenë ato para se të marrim edhe opinionin e zotit Gecaj. Konsekuenca në raport me qeverinë. Vazhdimisht na kanë etiketuar i fundit ka qenë edhe zëvendës kryeministri i Kosovës zoti Thaçi se opozita nuk e ka problemin e dy marrëveshjeve, po me kundërshtimin e këtyre dy marrëveshjeve, po don që vendin ta çojnë në zgjedhjet parakoshme, por në vazhdimsi dhe kemi qenë të vendosur duke thënë që Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk e ka synim pushtetin në këtë fazë. Aleanca ka kërkuar që të kthehen mbrapsht këto dy marrëveshje duke i cilësuar si tepër të dëmshme për vendin dhe fare është e parëndësishme nëse kryeministri Mustafa do të vazhdojë akoma të jetë në krye të qeverisë dhe ta çojë vendin deri në zgjedhje të rregullta apo jo. Për ne është më rëndësi jetike që asociacioni i komunave me shumicë serbe kështu siç ka qenë dhe siç është nënshkruar nga kryeministri Mustafa të mos kalojë dhe e njëjta gjë ka vletur edhe për demarkacionin i cili ja heq Kosovës 8.000 hektarë. Kërkojmë ajo që është e jona, kërkojmë që shteti i Kosovës të jetë një strukturë normale, një shtet normal dhe gjitha tjerat janë fare të parëndësishme nëse kryeministri Mustafa e sheh veten përgjegjës për shembull që ka ndodhur kjo situatë dhe a është përgjegjës ose jo, zoti Nitaj? Pyetje direkte. A është përgjegjës ose jo zoti Mustafa për këtë marrëveshje antikushtetuese që ju po e quani të tillë? Absolutisht, unë besoj që po, zoti Mustafa nuk mund të amnistohet, zoti Mustafa ka qenë dashur, është lider, është kryeministri i vendit, ka qenë dashur ta ketë parasysh se në çka eventualisht mund të shkelet kushtetuta e vendit, nuk ka qenë shumë problematike për të parë kjo. Zoti Mustafa e din shumë mirë se kë ka pasur në stafin e tij dhe kush ka qenë nga ekspertët që i kanë ndihmuar atij që të kalojë kjo marrëveshje e asociacionit siç është nënshkruar, unë besoj që ai ka përgjegjësi, po thash ne nuk duam të lidhemi me përgjegjësinë e tij. Kjo më tepër duhet të jetë vetë reflektimi i tij se sa që ne do t'i kërkojmë përgjegjësi. Ne kërkojmë që këto dy marrëveshje të korrigjohen, të jenë përputhje me kushtetutën dhe ta respektojnë sovranitetin dhe integritetin e vendit. Mendoj që kjo është detyrë qytetare jo vetëm e opozitës, por edhe gjithë qytetarëve duke përfshirë dhe mediat edhe juve që sot po e drejtoni këtë program. Zoti Nitaj, faleminderit shumë që ishe me neve në këtë lidhje telefonike. Kënaqësia ishte imja. Rikthejmë përsëri në studio në Info Magazines, jam me zotin Bajram Gecaj dhe Artan Muhaxhiri, po japim komentet e para lidhur me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese e nëse unë tentoj në pak fjali ta interpretoj zotin Nitaj është se ai e quan këtë marrëveshje antikushtetuese, thotë se duhet të rinegociohet nga e para, sipas këtij vendimi thotë se nuk është më rëndësi nëse zoti Mustafa do jap dorëheqje si kryeministër i Kosovës, i cili ka vendosur firmën tek kjo ujdi ose jo, por është më rëndësi që kjo të kthehet dhe kjo është një vërtetim i kauzës opozitare, zoti Gecaj. Shiqani, më spari, me gjithë respektin që kam për zotin Nitaj, opozita ka pas rast që këtë ta diskutojnë në parlament.
nuk e kanë leju në diskutim tillë. Ne kryeministri ka deshur të raportojë në parlament ka mund të zgjatë diskutimi. Ne dim që ka kohë diskutim që kanë zgjatë edhe me nga 2 ditë, pra kanë mund të diskutojnë edhe në ato diskutime ne do të sqaronim atë që kemi sqaruar disa herë nëpër media, se vërtet kjo marrëveshje do të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Është gjykata kushtetuese ajo cila do të jep mendimin final të saj. Unë edhe një herë po them që nuk mund të jap mendime mbi këtë vendim sepse është një vendim. Janë dy parime zoti Nita i cilat i tha antikushtetuese tha, vërteton dhe thotë duhet të rinegociohet nga e para. Shiqoni të thuash antikushtetuese nuk do të thotë vërtet çka thotë këtu në një pjesë kësaj që lexojë në pika 3 ku thotë nuk janë tërësisht në përputhshmëri me frymën e kushtetutës. Pra, ka dallima, thuhet që është antikushtetuese. Cili është dallimi? Edhe do mos jenë me frymën e kushtetutës. Me frymën e kushtetutës do të thotë që në shumë raste do të thotë që nuk është që vërtet është në kundërshtim me kushtetutën, po është kundërshtim me frymën, me drejtimin ka shkon kushtetusja. Gjithashtu aty edhe ju vetë konstatut që në pikën e 2 thotë që kjo marrëveshje do të zbatohet, pra marrëveshja e 2013 do të ketë asociacion të komunave, po sipas gjitha qasave do duhet të ketë disa përmirësime në këtë marrëveshje, edhe pse nuk jam i sigurt, po këtu po shoh që pika 4 thotë që statuti, pra, nëse të e kalojmë pak aty, thotë statuti duhet të plotëson standardet kushtetuese. Si duket, unë s'jam i sigurt sepse thash nuk mund të flas me siguri të plot pa e lexuar të tërë vendimin, po si duket kushtetuesja na përkujton që të jemi më të kujdesshëm në përpilimin e statutit, edhe tash ne duhet të lexojmë të shohim se ku duhet jemi më të përgjegjshëm, sepse pe shohim këtu, siç tha edhe Artani, janë disa nene që janë prek të kushtetutës, edhe vërtet ne duhet të shohim se me cilat nene ka rënë desh. Pra ju thoni fryma kushtetuese dhe antikushtetueshmëria janë diçka tjetër. Rinegocimi nga e para zoti Nitaj dhe thotë se zoti Mustafa është përgjegjës në këtë pikë. Zoti Mustafa do të ishte përgjegjës nëse këtë marrëveshje ne nuk do të parashihnim që do të shkon në gjykatën kushtetuese. Zoti Mustafa, po edhe gjithë ekipi negociues për këtë kanë paraqë që kjo marrëveshje duhet të shkojë në gjykatën kushtetuese. Ne që nga fillimi kemi thënë që ka po vërtetohet edhe tash që për këto 2 marrëveshje nuk ka pas nevojë që të shkaktohen gjitha këto probleme, nuk ka pas nevojë që të bllokohet parlamenti, sepse kjo marrëveshje që nga fillimi është paraqë që të shkojë në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese do të jap mendimin. Ne nuk duhet të harrojmë që janë opozitorët ata që në vazhdimsi kanë thonë që nuk kanë besim në gjykatën. Edhe për opozitën do. Pra nuk është përgjegjës i drejtë për drejt zoti Mustafa dhe nuk duhet të ketë konsekwenca ndaj tij. Shiqoni, përgjegjësia do duhet të ishte nëse ne bën një shkelje kushtetuese, jo nëse ti drejtohesh kushtetutës edhe kërkon nga kushtetutja mendimin për një çështje të cilën e ke kry, pra për një marrëveshje të cilën e keni lëshu. Shpeshherë ka qenë kërkesa e opozitës, po them zoti Gecaj, kur po i referohem këtyre 3 muajve gjysmë më shumë të një krize të thellë politike, zoti Mustafa duhet të jep dorëheqje, edhe nëse gjykata kushtetuese për cilën ata kanë shfaqur fillimisht dyshime, në fakt rreth punës dhe objektivitetit të këtij institucioni, nëse hedh poshtë ndonjë nga elementet zoti Mustafa duhet të dorëhiqet. A duhet të dorëhiqet zoti Mustafa? Nuk duhet të dorëhiqet zoti Mustafa sepse edhe një herë po e ripërsëris se ne në marrëveshje e kemi paraqë që kjo marrëveshje do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Edhe zoti Mustafa në vazhdimsi ka theksu që nëse gjykata kushtetuese thotë e tëra është në kundërshtim me kushtetutën apo ligjet e Kosovës, ne do ta rinegociojmë të plot. Por nëse gjykata kushtetuese prek disa pika të saj, ne do të rinegociojmë ato pika. Unë tash po them edhe një herë që duhet ta studiojmë këto më mirë. Po duhet ta studiojmë gjithë më mirë dhe ta shohim, por i kemi pak a shumë bazamentin dhe pjesën fillestare, po them frymën e vendimit të gjykatës kushtetuese, a duhet të ketë konsekwenca zoti Muhaxhiri, po i referohem edhe deklaratave të zotit Gecaj kur po thotë se është paraparë megjithatë që gjykata kushtetuese të pyetet dhe të konsultohet lidhur me atë se si është e rregulluar marrëveshja e Brukselit, përkatësisht marrëveshja për asociacionin e komunës me shumicë serbe, dhe qëndrimit të zotit Nitaj që thotë se është vërtetuar kauza opozitare dhe se dokumenti vendimi është antikushtetues. Po, sa i përket opozitës, elementi kryesor është
te pika ku thuhet nuk janë tërësisht në përputhshmëri me frymën e kushtetutës, do të thotë këto elemente barazia para ligjit, të drejtat dhe liritë themelore dhe të drejtat e komuniteteve. Pra, tash unë mendoj se çdo gjë do të mbarret nga shkalla në të cilën kjo marrëveshje devion prej kushtetutës. Pra, nëse është do të thotë një nivel pak më i lartë, atëherë natyrisht se duhet ketë edhe përgjegjësi të më të lartë, por nëse është ndonjë modifikim apo ndonjë paqartësi, atëherë natyrisht se edhe përgjegjësia do të jetë më e vogël. Por unë mendoj se zoti Mustafa, nëse mund të them ashtu, ka përgjegjësi komanduese, nëse ndaj ekipit, sepse sinqerisht unë nuk e di cili ekip i juristëve ka qenë i përfshirë. Pra duhet të ketë konsekvenca. Po, absolutisht. Unë mendoj se ata juristë cilët kanë qenë pjesë e grupit i cili ka qenë pjesë e bisedimeve duhet largohet, duhet të shkarkohet dhe sepse unë mendoj se ta zëm nëse gjykata kushtetuese thotë se në këto tri elemente cilat janë baza e kësaj marrëveshje nuk ka shpërputhje me kushtetutën. Edhe me frymën kushtetuese. Edhe me frymën kushtetuese, atëherë unë nuk e kuptoj çfarë ekspert kanë qenë ata. Do thotë nëse fokusi i kësaj marrëveshje për asociacion ka qenë ta zonë në qeverisjen lokale dhe organizimin territorial, atëherë që i keni ta zonë dy nene, edhe është shumë, si më thonë, është shumë evidente dhe nuk e kuptoj pse kanë qitë edhe zoti Mustafa me një pozitë të tillë, apo pse nuk e kanë bërë me dije vazhdimisht. Po ju kur fletni për përgjegjësinë komanduese, zoti Muhaxhiri, a nuk është përgjegjësia e kryeministit, njeriu që ka nënshkruar dokumentin, që nëse ai pas ka nënshkruar një dokument ose pas ka parafuar, për arsye se në Bruksel është ashtu me marrëveshjet me Serbinë, të merret përgjegjësi, nëse ai ka nënshkruar një dokument që është kundër kushtetues, jep dorëheqje. Jo, unë thash, zoti Mustafa ka përgjegjësi, por niveli i përgjegjësisë edhe i shpjegimeve që duhet t'jap ai varet nga niveli i devijimit të elementeve të kësaj marrëveshje në raport me kushtetutën. Pra, nëse ka devijime të vogla, atëherë këto mund të modifikohen, mund të përmirësohen, por nëse ka ndonjë nen që është krejtësisht antikushtetuese dhe që e cënon, janë tre cilat këtu po përmendën. Po, nuk saktohet. Po, nuk janë tërësisht. E tash këtu është problemi me gjuhën edhe juridike, se nuk janë tërësisht, tash sa është kjo nuk mund të kuantifikohet. A e vërteton kauzën opozitare zoti Muhaxhiri shkurtimisht? Po. Kjo e vërteton, në fakt. Dhe kur jemi tek reagimet e para se të marrim edhe reagimin e zotit Gecaj, kemi reagimin e të parës së shtetit presidentes së Kosovës Atifete Jahjaga, e cila nëpërmjet një komunikate thekson se ka pranuar vendimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës në kërkesën e saj të shqyrtuar përputhshmërinë e parimeve të asociacionit komuna me shumicë serbe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Presidentja Jahjaga u ka bërë thirrje të gjitha institucionet dhe spektrit politik në Kosovë që të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese. Presidentja Jahjaga ka ftuar partitë e koalicionit qeverisë dhe opozitën të shfrytëzojnë këtë moment për të rinisur dialogun politik në Kosovë dhe për të rikthyer normalitetin në vend. Është komunikata që në pak momente më parë ka dalë nga e para e shtetit presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga, e cila pati kërkuar interpretimin nga gjykata kushtetuese. Para se të jap fjalën zotit Gecaj, shohim që ka shumë zhvillime, në njëjtën kohë duket se zoti Nitaj ka tentuar ose ka kërkuar lidhjen të replikojë me zotin Gecaj, nuk e di në cilën pikë e ka patur, por e kam përsëri në lidhje shkurtimisht zoti Nitaj, fjala për juve. Nuk po e mbaj gjatë, nëse po ndëgjojmë, ndëgjova me vëmendje edhe zotin Geci, edhe zotin Muhaxhiri. E para, ka shumë drejt zoti Geci për shembull kur thot që kryeministri Mustafa e ka menduar që ky dokument do të shkonte në gjykatën kushtetuese. Ka një problem të vogël këtu. Fatkeqësisht vendi është detyruar që të shkojë në veprime pothuajse ekstreme. Deputetët e Kuvendit të Kosovës janë shpërftyruar në Kuvendin e Kosovës me përdorjen e gazit plotësjellës. Janë detyruar mijëra njerëz, qindra mijëra njerëz që dalin në rrugë dhe të përdorin edhe akte të dhunshme në mënyrë që më në fund presidentja e vendit, po nënvizoj këtu presidentja e vendit, këtë marrëveshje ta çojë në gjykatën kushtetuese. Unë do doja shumë për shembull që kryeministri i Kosovës
Zoti Mustafa ishte i pari që këtë marrëveshje përpara se ta nënshkruan dhe ta çonte në gjykatën kushtetuese ose eventualisht në momentin e parë që i ka parë reagimet e opinionit publik të deputetëve të Kuvendit të Kosovës ta dërgonte në gjykatën kushtetuese. Është e pafalshme që ky vend është detyruar që t'i burgos 12 deputetë të opozitës vetëm pse kanë kërkuar që të mbrohet sovraniteti dhe integriteti i vendit. Zoti Nitaj, po cili ishte reagimi ndaj zotit Gecaj? Cili ishte reagimi? Ku nuk u pajtuat me zotin Gecaj? Zotit Gecaj është për shembull që nuk mund të mbrohet zoti Mustafa, thuhet që nuk ka bërë shkelje me faktin sepse ai ka shpresuar që ky dokument do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Nuk mund të shkelësh diçka dhe të presësh eventualisht ta përmirësojë dikush tjetër. Ai është kryeministri i vendit dhe kryeministri i vendit duhet mos shkel përpara se dikush ta konstatojë shkeljen e tij. Edhe e fundit, që të mos ju zgjas unë më tepër, nëse nuk ka ndonjë kundër replik nga zoti Geci, po flet zoti Muhaxhiri, po thot nëse eventualisht shkeljet nuk janë të mëdha. Unë po them nëse konstatimi i gjykatës kushtetuese ose vendimi i gjykatës kushtetuese shkruan taksativisht se konstatimi se parimet e përgjithshme, elementet kryesore nuk janë tërësisht në përputhshmëri me frymën e kushtetutës, më pastaj numërohen neni 3, neni 2, paragrafi 1, kapitulli 3, kështu me radhë. Unë mendoj që ai si ekspert duhet ta vlerësojë dhe ta konstatojë se parimet e përgjithshme të kësaj marrëveshje nuk janë përputhshmëri me kushtetutën e Republikës Vendit dhe prandaj si të tilla ato jo vetëm duhet kundërshtohen, po duhet të hedhen poshtë dhe njerëzit normal, njerëzit e mençur, ekspertët, ata që kanë përgjegjësi politike, duhet ta shfrytëzojnë momentumin që e përmendi presidenti i vendit në mënyrë që të ulen dhe të dalin nga ky çorr sokak, sepse kjo klasë politike po e çon vendin ose e ka çuar ose e ka dërguar deri në buzë të Greminës në mënyrë që të kthehet. Zoti Nitaj, a i ndal ky aktgjykimi kushtetues protestat e 9 janarit shkurtimisht për ta përmbyllur? Shive gjithçka është në proces. Ne kemi një vendim gjykatës kushtetuese, prandaj ne presim që të kemi politikan, që të kemi njerëz që janë në funksione shtetërore të përgjegjshme, edhe do ta zbatojnë këtë vendim gjykatës kushtetuese. Nëse zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese dhe eliminohen gjithsa parimet e përgjithshme që janë kundërshtim me kushtetutën, sigurisht se kjo pjesë e punës është përfunduar dhe opozita nuk ka asnjë arsye për sa i përket asociacionit, as që të dalë në rrugë, as që të kallë gaz në sallën e Parlamentit të Kosovës. Pra dhe ju jeni për dialog, po besoj. Pa diskutim, po. Zoti Geca, keni të replikoni me zotin Nitaj? Unë shpresoj që vërtet opozita do të reflektoj, sepse ne do ta respektojmë përpikri vendimin e gjykatës kushtetuese, ashtu siç ka thënë kryeministri Mustafa edhe më herët, pra një vendim i tillë do të respektohet. Megjithatë, dua t'i them zotit Nitaj se veprimet ekstreme nuk janë rezultat i kësaj marrëveshje, nuk janë rezultat i qeverisë, janë rezultat i opozitës. Pra është opozita e cila ka bllokuar parlamentin sepse që nga fillimi në marrëveshje ka qenë parapar që kjo marrëveshje do të dërgojnë nga qeveria në gjykatën kushtetuese. Presidentja ka ndërhyr për shkak këtyre problemeve të cilat i ka shkaktuar opozita. Përndryshe, ne do ta dërgojmë, qeveria do të dërgonte, kështu që nuk ka pas nevojë fare të kemi këto probleme të cilat i kemi tash që disa muaj në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Presidentja për dialog. Edhe jo vetëm presidenta, po edhe ne kemi bërë për dialog, kryeministri Mustafa në vazhdimsi. Edhe opozita thotë se është për dialog. Po të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, një vendim që është antikushtetues. Ne do ta respektojmë plotësi. Ato e ka theksuar disa herë kryeministri Mustafa, barëm kryeministri Mustafa ka theksuar që nëse gjykata kushtetuese na thotë që e tërë marrëveshja është në kundërshtim me kushtetutën, ne do ta anulojmë të tërë marrëveshjen. Zoti Muhaxhiri pati për zotin Nitaj, të lutem edhe zotin Muhaxhiri ta dëgjojmë për ta marrë komentin përfundimtar nga zoti Nitaj. Po vetëm shkurtimisht zoti Nitaj, ju keni një karrierë gjatë në gazetari dhe keni gjithë jetën e keni kaluar me fjalë edhe me shkronja. Dhe unë besoj që ekziston një arsye që gjykata kushtetuese nuk e ka shkruar, nuk janë në përputhshmëri me frymën, edhe dallimin mes nuk janë në përputhshmëri edhe nuk janë tërësisht në përputhshmëri. Pra ekziston një dallim mes, unë për këtë arsye thash se nëse e ke shkruar që nuk janë
tërësisht në përputhshmëri apo janë kundër, ajo nuk ish pas asnjë dilemë, por nëse shkruan nuk janë tërësisht në përputhshmëri, atëherë këtu kjo fjala tërësisht e imponon një lloj shkallëzimi, edhe kjo është punë për ekspertë ligjor. Do të thotë, por kjo është arsyeja pse e thash edhe më herët këtë. Pra ekziston dallim mes nuk është në përputhshmëri dhe nuk është tërësisht në përputhshmëri. Zoti Nitaj, komenti përfundimtar për juve. Komentin përfundimtar është e para për zotin Geci, nëse ka pas një njeri në këtë vend dhe në kuadër të eksponentëve të Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe të opozitës në përgjithësi që ka qenë kundër gazit plotësjellës në Kuvendin e Kosovës, kam qenë unë. Jam përplasur disa herë me kolegët e mi edhe në parti edhe me kolegët e opozitës, por përgjigja e tyre e cila më kam mbështetur për muri ka qenë nuk kemi zgjidhje tjetër sepse këta njerëz që janë në krye të pushtetit nuk po hajnë pyk dhe nuk po pranojnë që të reflektojnë në mënyrë që të mos vinë këtë situatë. Edhe më kanë arsyetuar se në këtë rast qëllimi i arsyeton mjetet. Unë nuk do të doja për shembull që Kuvendi i Kosovës, as vendi ku unë jetoj, të përballej me situata të tilla, por evidente është që reagimi i opozitës, gazi në kuvend dhe protestat në rrugë kanë detyruar presidentën e vendit mbas një kohë relativisht gjatë që ta dërgojë për interpretim marrëveshjen gjykatën kushtetuese dhe sot e kemi këtë rezultat. Edhe e dyta është për zotin Muhaxhiri, është e vërtetë që unë kam një karrierë të gjatë në gazetari, edhe kryesisht merrem me fjalë, edhe me shkronja dhe me shkrime, dhe mund të them që e kuptoj taksativisht dhe në mënyrë të shkëlqyer edhe akt gjykimin juridik, pa marrë parasysh që unë nuk jam ekspert i jurisprudencës. Fakti që një vendim ose një konstatim thot se parimet e përgjithshme dhe elementet kryesore nuk janë tërësisht në përputhshmëri, nuk thot për shembull që këtu nuk ka shkelje të kushtetutës. Kjo është çështje e perceptimit dhe çështje e interpretimit. Unë si qytetari i këtij vendi kërkoj nga institucionet që e drejtojnë shtetin, edhe që kanë përgjegjësi edhe morale dhe politike, që veprimet e tyre të kenë përputhshmëri të plot me kushtetutën, e jo hajnin ta bëjnë për gjysmë ose pak ose shumë. Zoti Nitaj, a jeni bashkë si opozit? Zoti Nitaj, a jeni bashkë si opozit për ta përmbyllur për arsye se u zgjatëm shumë me këtë linë telefonike, studio është e hapur edhe për juve pas një diskutim, a është e bashkuar opozita në këtë rast për arsye se ju nuk jeni shumë tash për në raport me qeverinë edhe karshi këtij vendimi. Vetëvendosja ka kërkuar shpesh dorëheqjen, nuk e di nëse do e kërkoj tani në këto momente nuk ka patur një reagim nga ata. Jeni bashkë si opozit? Ne kemi qenë është krijuar një perceptim i gabuar. Vazhdimisht thuhet që ne jemi bashkë në gjithçka. Ne kemi qenë front opozitar për të kundërshtuar këto dy marrëveshje. Nuk e di se cili do të jetë qëndrimi i vetëvendosjes. Për Aleancën asnjëherë nuk ka qenë e rëndësishme nëse do të përmbyset kryeministri ose zëvendës kryeministri. Për Aleancën ka qenë e rëndësishme që këto dy marrëveshje të bijnë në vijë. Qartë. Zoti Nitaj, faleminderit shumë që ishe me neve. Ishte kënaqësi, përshëndetje për mysafirët që janë aty. Rikthehem drejt për drejt në studion e Infomagazines. Ju rikujtoj se po komentojmë një vendim të gjykatës kushtetuese, komentet fillestare, zoti Gecaj, zoti Muhaxhiri, patjetër edhe me zotin Nitaj ishim në lidhje të drejt për drejt telefonike nga vetëvendosja, na është kumtuar se ende nuk kanë marrë qëndrim, po e studiojnë më shumë dokumentin për të dalë me qëndrimin zyrtar. Zotin Nitaj e pam duke insistuar dhe duke thënë se nuk ka qenë me rëndësi dorëheqja e kryeministrit, ka qenë me rëndësi të mos bëhet asociacioni, dhe ka qenë me rëndësi që të vërtetohet në faktin se qëndrimet e tyre se asociacioni është antikushtetues të dalin në sipërfaqe. Kam një pyetje nga shikuesit, zoti Gecaj, për të mos u ndalur me zotin Nitaj për arsye se nuk e kemi, shumë shkurtimisht, kur një president të shkel kushtetutën, ai detyrohet të jap dorëheqje. Pse ky parim nuk duhet vlej për kryeministrin, fakt nëse një marrëveshje del antikushtetuese ose gjysmë kushtetuese? Duhet ju rikujtoj para do ditësh ka pas një intervistë zotit Hasani, i cili ka qenë kryetari i gjykatës kushtetuese dhe i cili thotë që gjykata kushtetuese vendos vetëm për shkeljen e kushtetueshmërisë nga presidenti. I vetmi organ i cili mund të shkarkohet për gjykatën kushtetuese është presidenti. Vendimet ekzekutive merren çdo ditë.
ekzekutivi merr vendime çdo ditë dhe çdo ditë mund të merren vendime të cilat në një pjesë ose një pjesë tjetër mund të shkelin ligjin ose kushtetutën. Ajo nuk do thotë që ata duhet... As vlen e njëjta? Nuk vlen e njëjta, vetëm për presidentin vlen. Ajo dhe janë caktuar rastet në të cilat mund të shkarkohet presidenti i Republikës Kosovës nëse ka bërë një shkelje të tillë. Në rastet e tjera, çdo vendim që dërgohet në gjykatë kushtetuese, nëse gjykata kushtetuese vendos që ka shkel ligj, atëherë ai vendim duhet të përmirësohet. Posaçërisht kur ti vetë ke kërku. Kur ti vetë ke kërku për gjykatës kushtetuese një vendim të tillë. Sepse nuk mund të iki pa përmend, sepse zoti Nita i tha nuk kanë pas zgjidhje tjetër. Vetë ky vendim vërteton që ka pas zgjidhje tjetër, atë çka i kemi thonë na prej fillimit opozitës që ka zgjidhje tjetër. Se kjo marrëveshje do të shkojnë në gjykatën kushtetuese, nuk ka nevojë të bllokohet. Zoti Muhaxhiri insiston se duhet merret përgjegjësi, për arsye se është bërë një gabim i madh zoti Gecaj. Shiqoni, përgjithësi nëse merren gjykata kushtetuese në vazhdimsi vern vendime, edhe shumë shpesh vern vendime që një organ ka shkel kushtetutën, edhe ai organ duhet të përmirësojë vendimin. Posaçërisht, po e ritheksoj, posaçërisht në rastin e tashëm kur ne vetë kemi kërku mendimin e gjykatës kushtetuese. Ka pa patur asnjë konsekuencë. Por unë nuk pajtohem plotësisht sepse nuk as tërësisht me parafrazu. Këtu kemi edhe lojën e fjalëve të interpretimit. Sepse në fakt problemi me këtë vendim është se kjo ka qenë një betejë politike. Pra, përtej argumenteve ligjore, kjo ka qenë më shumë një betejë politike edhe në fakt ky hendek edhe ky pozicionim ekstrem e ka bërë edhe këtë vendim që të ketë një peshë shumë të madhe, pra sepse dy taborët i kanë mbrojt me fanatizëm pozicione. Qëndrimet e tyre, po. Qëndrimet e tyre. Jashtë edhe i fundit, Artan se diu, thotë dorëheqjet duhet të japë menjëherë kryeministri Isa Mustafa. Jemi në momentet e fundit të këtij debati, them debat që është zhvilluar në raport me zhvillimet e ditës, se zhvillimet kanë qenë dramatike, pas një diskutim do flasim për informacione të tjera. Por shkurtimisht për ta përmbyllur me komentet e fundit, zoti Muhaxhiri, a mund të çojë kur flasim tek konsekwencat tashmë për një momentum të ri politik që mund të dërgojë vendin edhe në zgjedhje dhe mbase edhe krijimin ose kërkimin e aktorëve të tjerë për të zhvilluar dialogun? A mund të jetë kjo? Po, mund të jetë absolutisht, sepse në fakt të mos harrojmë se kjo qeveri, ky koalicion është krijuar për t'i çuar përpara disa procese të mëdha, do thotë ku përfshihet edhe dialogu, edhe nëse ekzistojnë kësi mangësi apo kësi gabime në raport me kushtetutën e Kosovës, atëherë natyrisht se duhet të ndryshohet dhe duhet të shkojmë në zgjedhje. A është momentum i ri politik për ta përmbyllur, zoti Gecaj? Unë besoj që nuk është fare, sepse siç thash më herët, ne në vazhdimsi që nga fillimi, që nga koha kur është në kjo marrëveshje, në vazhdimsi kemi theksuar që kjo marrëveshje do të shkojë në gjykatën kushtetuese, edhe gjykata kushtetuese do të jap mendimin. Në kuadër të asaj ne kemi thonë në vazhdimsi që ne do të respektojmë plotësisht atë vendim, çfarë do që të jetë ai. Pra, edhe tash po e them, pa hy në detajet e këtij vendimi, ne këtu, se nuk janë tërësisht, vërtet është duhet të studiohet mirë se çka ka menduar gjykata kushtetuese në këtë çështje, edhe si duket në bazë paragrafit 4, si thash unë, duket që vërtet ata kanë kërkuar që ne të jemi të kujdesshëm gjatë përpilimit të statutit, që ne edhe do të jemi. Në vazhdimsi kom theksu që kjo është vetëm një hallk, nuk është marrëveshje ndërkombëtare. Kjo ka qenë vetëm parime në bazë të cilat do të përpilohet statuti. Reagimi i fundit, Shpenda Ahmeti thotë dorëheqja nuk mjafton, më tej kërkon. Po, shiqoni, unë në vazhdimsi gjithë kohën kam thonë që këto marrëveshje nuk janë arsyeja pse këto kanë qenë pretekst. Pra tash unë jam i sigurt që nga vetëvendosja do të dalin qëndrime të tilla, nuk do të kënaqen pa marrë parasysh çfarë vendimi do të jetë ky kur ta studiojmë, sepse qëllimi i tyre është përmbysja pushtetit. Ka qenë vazhdimsi përmbysja pushtetit. Tash kjo akzikimi festën e LDK-s 26 vjetorin? Nuk e prishin fare. Nuk e prishin. Jo, nuk e prishin fare. Ju nëse edhe sot do theksu aty edhe gjatë fjalimit të kryeministit Mustafa, motoja e Lidhjes Demokratike të Kosovës që nga fillimi ka qenë liri, pavarësi, demokraci. Vërtet ajo moto tash që 26 vite është realizuar, jo krejt plotni, ne kemi ende punë, shteti i ri i Kosovës ka ende punë që të realizojë posaçërisht këtë elementin e fundit, elementin e demokracisë, pra ne jemi demokraci në zhvillim sepse jemi demokraci e re. Megjithatë, unë besoj që nuk e ka prish fare që 26 vite ato që e ka nis Lidhja Demokratike, cila në atë kohë ju e dini mirë, ka qenë një lëvizje gjithëkombëtare, pra ka qenë lëvizje përgjithshme, edhe e ka çuar Kosovën deri në pavarësinë e saj, një qëllim apo një synim i cili ka ekzistuar në popullin tonë më së 2000 vite.
Pra, ajo është realizu, tash normalisht që demokracia jonë duhet përvetësohet jo vetëm e jona, po e gjitha tjerat dita ditës. Zoti Gecaj, jam shumë mirë njohës që ishit pjesë e infomagazinës. Të paktën bazuar në zhvillimet, mbase fokusi ishte gjithçka tjetër, por natyrisht ne jemi media dhe kjo është detyra jonë dhe faleminderit për gatishmërinë për të komentuar dhe për të qenë pjesë e infomagazinës. Jeni të mësuar. Zoti Muhaxhiri, kam kënaqësinë që t'ju kem juve natyrisht në analizë edhe në situata të tilla. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Spote publicitare për të rikthyer përsëri me lidhjen demokratike të Kosovës dhe me zhvillime të tjera. Falë, vlad. Edhe sa obreza vita? 68 kilometra, vlad. 68? Po, bofsh. E pse më thëshe ka burë në asfalt? Ku burë në asfalt? Në malë, po, burë, në malë. Po shkoj që a burë për mamin kom? Në ushtre, po, pëse kur shkojmë atë kena më në shumë kitë të posë, së të postë. Edhe këto e vlad se në nëzoni vitërin asfalt. Vala dhe Telekomi Kosovës ju urojnë festat e fundvitit. Gëzuar. Koha e qajt në Prince Coffee Shop. Porosit 2 qaje me shije 100% natyrale për vetëm 2 euro. Prince Coffee Shop, shihemi të veni. Gjurmojmë në të 4 kontinentet për granitet e mermerët e klasit të parë. U akthejmë shkëlqimin natyral. I u japim jetë në ambientet më të bukura, publike e private. Na u besuan punët që kërkojnë precizitetin dhe ekspertizën globale. Gjithçka e punuar me makinerinë e fjalës së fundit. Është Elsa Group, giganti i mermereve dhe graniteve. Ashtu si kur dielli që përgdhe lulet, vaju i Bimal sjell kënaqësinë e gatimit në shtëpitë tuaja. Ushqimeve tona të preferuara u jep shijen që e mbajnë mend dhe e duan. Bimal, dielli i kuzhinës son. Ovako, i jep shije çdo shtëpie. Të rriteni nuk është gjë e vogël. Duhet të mësoni se si të shfrytëzoni dhëmbët dhe për çfarë përdoren këmbët. Sepse rritja është e vlefshme. Ofroni fëmijëve biskota ushqyese dhe të mira Plazma. Plazma, gjithçka që ju duhet. Teknomarket në Planet Center, rruga për Fushë Kosovë, me ofertë festive për fund vit. Shfrytëzo rasti! LED TV Fox 32 inch 179 euro. LED TV Fox Full HD 43 inch nga 399 në 359 euro. Samsung Smart TV 48 inch nga 699 në 569 euro. Samsung Full HD LED TV 40 inch nga 429 në 369 euro. Dhe shumë artikuj me çmime të zbritura. Për më shumë, shkëto fletushkën në Facebook. Teknomarket Prishtina. Festat kanë më shumë shije me zbritjet në Minimax. Dhuro dhe festo në aksionin e fundvitit. Deri në 70% më lirë. Vetëm në Minimax. Sot është shënuar 26 vjetori themelimit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, e një gjë e tillë është shënuar me pjesëmarrjen e lidershipit dhe antarësisë më të madhe. Aty ishte dhe kryetari i LDK-s Isa Mustafa. Le të ndjekim kronikën. Festimin e ditëlindjes së 26, Lidhja Demokratike e Kosovës e filloi me homazhe tek varri i ish liderit dhe themeluesit të saj, Ibrahim Rugova. Vendi ku përjet ish presidenti i Kosovës e vizituan shumë antarë të partisë që ai e drejtoi. Aty erdhi edhe kryetari aktuali i LDK-s me bashkëpunëtor Isa Mustafa, aktualisht kryeministër i vendit. Ai foli për LDK-n dhe Rugovën, mohoi të ketë përçarje në partinë e tij.
Ne s'flasim fare për përçarjen, ne flasim për lirinë e mendimit politik në sozat programit LDK-s, që ne kanë gjithë antarët dhe antarësia e LDK-s. Pas homazheve, festimi i 26 vjetorit vazhdoi në një ceremoni ku ishin ftuar shumë mysafir. Nuk mungoj as familja e presidentit Rugova. Por se aty nuk u pa edhe pasardhësi i tij ish presidenti Fatmir Sejdiu, edhe pse vendi për të ishte rezervuar. Para të pranishmeve foli prap kryetari Isa Mustafa. Pati fjalë të mëdha për LDK-n. Fryma politike, Lidhjes Demokratike dhe presidentit Ibrahim Rugova mori miratim global, ndërsa vetë ajo shëndru në një mit të formatit Gandit, duke ngjallur simpatin dhe mirëkuptimin e mbar botës për popullin e Kosovës dhe për aspiratat e tij për liri. Tha se ky subjekt vuri themelet e shtetit të Kosovës. Nëpërmjet akteve më të rëndësishme, siç janë deklarata e pavarësisë e 2 korrikut të vitit 1990, Kushtetuta Kaçanikut të Republikës Kosovës e 7 shtator të vitit 1990 dhe referendumit për pavarësi në shtator të vitit 91, si dhe i krijoi institucionet parlamentare presidenciale të Kosovës në vitin 92. Mustafa tha se këtë frymë shtet ndërtuese të LDK-s e ka përquar edhe në ekzekutivin që e drejton tani. Lidhja Demokratike e Kosovës udhëheq me qeverinë e Republikës Kosovës, duke përquar edhe atje frymën e saj autentike dhe besimit të palkundshëm në proceset e rëndësishme për vendin, që ato të arrihen me kohezion të brendshëm, me pajtim dhe me urtësi, ashtu si gjithmonë ka qenë politika dhe orientimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Foli edhe për proceset aktuale që po kalon vendi, si dialogu me Serbinë e kriza politike. Për të parën, tha se nuk është proces i lehtë. E kemi thënë edhe më parë, se dialogu me Serbinë nuk është dialog i lehtë. Por Kosova do ta përmbyll këtë proces të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të përkrahur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një kapitull që duhet të shojë drejt normalizimit marrëdhënieve në mes dy vendeve. Mustafa kritikoi bllokimin e kuvendit nga opozita, e cila po kundërshton marrëveshjet që Kosova ka nënshkruar me Serbinë dhe Malin e Zi. Opozita nuk po pajtohet që t'i përfillë rregullat e demokracisë, duke u përpjekur të vetë mbi institucionet, madje dhe mbi organet e pavarura, siç është Gjykata Kushtetuese e Kosovës. Megjithatë, ai prap ftoi subjektet opozitare në dialog. Alternativa është dialogu, është zgjidhja paqësore këtyre problemeve me të cilat ne tani po ballafaqohemi. Ne do ta respektojmë vendimin e Gjykatës Kushtetuese dhe ne nuk do ta falim asnjë pllom të tokës tonë në shënimin e kufive me vendet fëqinjë. Manifestimi për ndërtën e 26 vjetorit të themelimit të LDK-s u përmbyll me muzikë dhe shumë fotografi të mysafirëve me familjen Rugova dhe zyrtarët e lartë të kësaj partie. Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë në gjykatën themelore në Prishtinë ndaj deputetit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Naser Osmani si dhe 7 personave të tjerë. Kjo akt akuzë është ngritur për keshpërdorimet që janë bërë në Agjencinë e Privatizimit të Kosovës prej antarëve të bordit dhe menaxhmentit të lartë të këtij institucioni. Osmani me të tjerë do të gjykohen për vepra penale, keshpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar, legalizimi i përmbajtjes së rreme, mashtrimi dhe shmangje nga tatimi. Naser Osmani në cilësinë e nënkryetarit të bordit të drejtorëve të AKP-s dhe i pandehuri BSH në cilësinë e bordit të drejtorëve të AKP-s në bashkëpunim me persona tjerë zyrtarë nuk i kanë shfrytzuar detyrën dhe nuk kanë përmbushur detyrat e tyre zyrtare dhe kanë tejkaluar kompetencat e tyre, me që rasti kanë shkaktuar dëm ndërmarrjes shoqërore, fan thuhet më tutje në komunikatën e gjykatës themelore, në fakt në komunikatën e prokurorisë speciale lidhur me këtë akt akuzë. Dhe për fund ju rikujtoj se sonte me fillim në orën 21 Dastit Pallaska, juristi dhe njëkohësisht këshilltari për çështje kushtetuese i presidentës Kosovës, do flas në zonën B lidhur me vendimin e gjykatës kushtetuese sot për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Unë ju ftoj të qëndroni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Ne takohemi nesër, mirëmbëngjes.